E India ka shënuar ditën e dytë të protestave për qytetarët rusak, të cilët nuk pajtohen me çmimin e rritje të karburanteve dhe jo vetëm. Gjithçka ka nisur me bllokimin e rrugës në afërsi të stacionit të trenit, ku ka qenë pamundur të kalonin automjete për rreth 30 minuta. Protestuesit kanë nisur më pas marshimin drejt hyrjes së qytetit. Ata kanë ndaluar në hyrje të autostradës duke bllokuar qarkullimin e automjeteve dhe duke mos lejuar hyrjen apo daljen e makinave në këtë segment rrugor. Kërkesa e protestuesve është e qartë, ndërhyrja e qeverisë për të rregulluar situatën aktuale, duke i thënë jo rritjes së paimagjinueshme të çmimeve të gjitha produkteve, nisur nga çmimet e karburanteve. Të pranishëm në protest kanë qenë edhe efektivët e policisë, ndërsa ju është kërkuar protestuesve nga numri 1 i uniformave blu të qytetit bregdetar, lirimi i rrugës. Pasi kanë qëndruar disa minuta, pjesëmarrësit në protest janë drejtuar më pas sheshit qendror të qytetit, duke ndaluar përpara godinës së Bashkisë Durrës. Mëtej, ndalesa e fundit ka qenë drejtoria vendore e policisë Durrës, ku kanë kaluar orë të tëra në pritje të lirimit të protestuesve të ndaluar nga policia. Ndërkohë, ditën e sotme me manën e një njoftimi zyrtar, drejtoria vendore e policisë Durrës ka bërë me dije se janë arrestuar në flagrancë dy shtetas dhe janë proceduar penalisht 50 të tjerë. Për veprat penale, organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime dhe manifestime të palishme, mos bindje ndaj urdhit të punonjësit të policisë së rendit publik dhe pengimi qarkullimit të mjeteve të transportit kryer në bashkëpunim. Kështu janë vënë në pranka Endri Smeli, 21 vjeç, dhe Alejandro Basha, 33 vjeç, të dy banues në Durrës. Ndërkaq, drejtoria vendore e policisë Durrës apelon për të gjithë qytetarët të mos përfshihen në akte dhune, mos bllokojnë lëvizjen e lirë të mjeteve, sepse do të përballen me forcën e ligjit. Nga ana tjetër, pas ditën e sotme është paralajmëruar protesta e radhës, çka do të thotë që protestat do të vazhdojnë. Thank you.